Që aty që the, ju tret po hini e mu nuk po më thini, a diçka që shtu po ke qa je. Une, qyre që po të them, une të kom po me Dolqën edhe në shtrat saj. Po. Nga me shpak, ti si Lëndrim, mu pa lidh me dikan, njoje, me nej qik në shpi, ti, a për një me po mendon që Edi qohet nesër mas nesër, unë s'foli me ty, po ta marr ty, qatë qikën e po merr unë me ta, a qash karakteri flish po duke? O, Edi, jo, qëre, mas pari, Dolce e ka një mentalitet Po shumë komplet okej, tjetër. shumë okej, shumë okej. Dolce e ka një Unë nuk mentalitet bazona komplet tjetër. bablak në për Po të gjakuzi, kuptoj, o, gjakuzi Edi. mua të sa O Edi, nuk po më pse se ardhë mi intereson. thonë që tu fjalë sonë në Të raportin e gjëra afërt e koti, kom o, pas Joni. me Dolcen, O, ala, edhe kur u kon për shembull Edi, po na kena bëj garë që ma bëke mos ma afroj kështu bëjshin tripa. Raportin me Dolcen unë e kom pas për herës prej ditës parë, edhe ja kom respektu, edhe ju munu me ju afru, edhe që shkom fol edhe planin e kalum, ju kom thonë nëse ju dy s'jeni të e vazhdu lidhen për shkak të mos komunikimit, mu m'vjen keq, edhe jena munu edhe mas prajmit Pedi, raportin me pedi, Dolcen unë e pedi. kam shumë të afërt Pedi, edhe po, shumë ka mirë. mundësi me u keq kuptu Okej. për shkak të mentalitetit, po s'ka absolut kur gjo hiq.